Kryetari i Partisë së Serbëve të Kosovës, Aleksandar Jablanović, përmes një letre të hapur drejtuar komandantit të KFOR-it, lidhur me incidentin në veri të Kosovës, ka kërkuar të ndërmerre veprimet e menjëhershme për të çarmatosur brigadën terroriste dhe të parandalojnë vrasjen dhe përsekutimin e civileve serb. Sipas tij, është duke u zhvilluar një sulm i koordinuar terrorist kundër njerëzve të parmatosur në veri të Kosovës. Sulmi po ndodh në zonën më të gjerë të vendbanimeve Leposavić, Zveçan dhe Zubin Potok, dhe në lokacione disa qindra metra larg ndërtesave të komunave lokale. Juftoj të ndërmerrni veprimet e menjëhershme për çarmatosjen e brigadës terroriste dhe të parandalohet vrasja dhe përsekutimi i civileve serb. Analisti zviceran Tobi Vogel ka reaguar ndaj ambasadorit të SBA-s në Prishtinë Hovenjer, pasi ky i fundit përmes një qëndrimi publik ka dënuar veprimet e djeshme të policisë së Kosovës në veri të vendit për të ndihmuar kryetarët të rinj për të futur në objektet e komunave në veri. Vogel ka thënë se huliganët më shumë gjasë të drejtuar nga Beogradi po sulmojnë policinë e Kosovës për të parandaluar kryetarët e rinj që të shkojnë në zyra, derisa sipas tij SBA-ja anon ka protestuesit të dhunshëm. Kriminali dhe kryeqetniku shovinist, presidenti Aleksandar Vučić i futi në përdorim veglat e tij kriminale për të krijuar trazira siç e ka zakon kur e ka punën pisk. Kjo është një strategji 100 vjeçare serbisë me qëllim gllabërimin e trojeve shqiptare. Pra çështja e veriut nuk është çështje vetë serbëve, por është diçka përtej kësaj, është çështje nacionale dhe madhore e serbisë për të ndarë veriun, deklaroi Maxharraj, sipas të cilit ajo se çfarë është më shqetësuese është vendosja e barrikadave në veri. Si është e mundur të ndodhë kjo para syve të KFOR-it dhe NATO-s? Për çfarë janë ata aty? Mos kanë hyrë edhe ata në lojën e djallit serb, apo mos i ka bler edhe këta Vučić siç po bën me pozicion ton mirane dhe të turshme, deklaroi analisti. Ndër të tjera, profesori Maxharraj pati edhe një reagim ndaj heshtjes së ndërkombëtarëve për veprimet e nxitura nga Beogradi. Akoma më shqetësues është mos reagimi i BE-s dhe SBA-s, ku janë sot Borrell, Lajçak, Escobar dhe Hill që nuk e hapin gojën dhe nuk reagojnë. Mos vallë këto protesta janë bërë edhe me pëlqimin në heshtje të tyre. Ku është Amerika? Ku është kulzingu shqiptar i Vučić që i ka futur vesh në lesh e nuk guxon të thotë asnjë fjalë për ngjarjet në veriun të Kosovës, në vend që të alarmojë gjithë botën duke dërguar mesazhe se ja kjo është Serbia që ju po mbroni, përfundoi Binak Maxharraj. Partia serbe Savetnici ka bërë thirrje qeverisë së Serbisë që të shpallë okupimin e Kosovës, duke thënë se të njëjtën gjë ka bërë edhe drejtori i ashtu quajtur zyrë për Kosovën Petar Petković. Pas vendosjes së autoritetit të institucioneve të veçpallur në Prishtinë dhe në katër komuna në veri të Krahinës, mund të konstatojmë se asnjë pëllëmb e Kosovës nuk është e lirë nga çizma e Prishtinës, thotë Savetnici. Marrja një vendimi zyrtar që do të përcaktonte gjendjen e okupimit është vetëm një mënyrë për të mbrojtur interesat shtetërore dhe kombëtare, si dhe sigurinë e popullit serb në Kosovë në këtë moment, theksohet në këtë komunikat. Partia Savetnici është parti politike së djathtës ekstreme në Serbi, ata e përkufizojnë veten si parti politike konservatore dhe rusofile, dhe kundërshtojnë antarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se ndërkombëtarët në fund të qershorit do të sillin një draft final për asociacionin, pozicion ky që sipas tij parashihet të jetë i natyrës merre ose lëre. Nuk janë kohë të lehta për ne, para se të vijë këtu Petar Petković, më tha se situata është e vështirë dhe se komuniteti ndërkombëtar ka dalë me një marifet të ri, me të cilin duan të na bëjnë presion, merre ose lëre në fund të qershorit, për të krijuar një grup ekspertësh për të na imponuar një asociacion të komunave serbe. I thash merre me kollaj, asgjë nuk ndodh, nuk zgjidhet kjo brenda natës. I thash që funksioni i ekipit menaxhues dihet çfarë duam dhe çfarë nuk do të pranojmë, tha Aleksandar Vučić, i cituar nga mediat serbe. Ai gjithashtu u shpreh se asociacioni për Serbinë është i pranueshëm vetëm sipas marrëveshjes së vitit 2015, ose nuk do të bëhet fare. Do të jetë ose ashtu ose s'do të jetë fare. Të huajt janë mësuar të sillen në mënyrë arrogante. Ne duhet të mbrojmë atë çfarë na është vjedhur për një kohë të gjatë, tha presidenti serb. Senatori amerikan Chris Murphy, i cili këtë javë ishte një vizitë zyrtare në Kosovë, tha se u zunë befasi nga ngjarjet në veri të vendit. Ai tha se në takimin që pati me kryeministrin Albin Kurti nuk është folur për një plan të tillë nga ana institucioneve të Kosovës. Si mik i Kosovës jam zënë totalisht në befasi dhe Albin Kurti duhet me një herë t'ia fund këtij provokimi, deklaroi senatori amerikan. Murphy tha se për këtë zhvillim shqetësues ka pas edhe një telefonat me këshilltarin special të Departamentit të Shtetit Derek Chollet. Edhe ambasada e SBA-s në Kosovë i ka dënuar veprimet e autoriteteve të shtetit të Kosovës. Në një reagim në profilin ambasadorit amerikan Hovenjer, thuhet se masat e dhunshme duhet të ndërpriten më një herë. Pjesëmarrja e drejtorit të Agjencisë për Sigurinë dhe Informacion të Serbisë Aleksandar Vuli në konferencën kombëtare të sigurisë në Moskë
nuk kontribon në besueshmërinë dhe gatishmërinë e Bashkimit Evropian që të punojë me dikës sa i, tha një zyrtari i Brukselit për EL. Natyrisht shtetet anëtare të BE-s po e shikojnë këtë veprimtari të vulin dhe kjo do të reflektohet në procesin antarësimit dhe në marrëdhëniet bilaterale. Si me të ashtu dhe me autoritetet serbe në përgjithësi, deklaroi zyrtari i Unionit. I pyetur për të komentuar këtë vizitë, zëdhënësi i BE-s Petersanu kujtoi reagimin ndaj takimit të mbajtur më 23 prill ndërmjet Milorad Dodik, presidenti i Republikës Srpske, që është njëra prej entiteteve të Bosnjë-Hercegovinës dhe presidentit të Rusisë Vladimir Putin. Ai u referua edhe deklaratës së kreut të diplomacisë europiane Josep Borrell, i cili pas takimit të ministrave të jashtëm të BE-s i tha Serbisë se mbajtja e lidhjeve të ngushta me Rusinë nuk është në përputhje me procesin e saj të antarësimit në BE dhe është më e dëmshme për interesin kombëtar të Serbisë.